Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Hello and welcome back to LearnShip. In today's lesson, we are going to learn 25 intermediate Albanian verbs that will help you sound more natural and express yourself with greater confidence. These are common verbs you will hear in everyday conversations, and they are essential if you want to move beyond the beginner level and improve your Albanian fluency. So, grab a notebook, follow along, and let's start learning Albanian together. The first verb for today's lesson is going to be the verb to achieve, and in Albanian you can say ari. Ari. For example, we hope to achieve better results next year. Shpresojmë të arrijmë rezultate më të mira vitin e ardhshëm. Shpresoj të arrijmë rezultate më të mira vitin e ardhshëm. The second verb is going to be the verb to improve, and in Albanian you can say përmirësoj. Përmirësoj. For example, I want to improve my Albanian. Dua të përmirësoj shqipen time. Dua të përmirësoj shqipen time. To develop, zhvilloj. Zhvilloj. For example, she developed a new skill during the course. Ajo zhvilloi një aftësi të re gjatë kursit. Ajo zhvilloi një aftësi të re gjatë kursit. To increase, rris. Rris. For example, they increased their sales this year. Ata I rritën shitjet e tyre këtë vit. Ata I rritën shitjet e tyre këtë vit. To reduce, zvogëloj. Zvogëloj. For example, we should reduce unnecessary expenses. Duhet të zvogëlojmë shpenzimet e panevojshme. Duhet të zvogëlojmë shpenzimet e panevojshme. To compare, krahasoj. Krahasoj. For example, don't compare yourselves to others. Mos e krahaso veten me të tjerët. Mos e krahaso veten me të tjerët. To describe, përshkruaj. Përshkruaj. For example, can you describe your hometown? A mund ta përshkruash vendlindjen tënde? A mund ta përshkruash vendlindjen tënde? To explain, shpjegoj. Shpjegoj. For example, could you explain this rule again? A mund ta shpjegosh përsëri këtë rregull? A mund ta shpjegosh përsëri këtë rregull?
To suggest, suggeroj, suggeroj. For example, I suggest taking a short break. Suggeroj të bëjmë një pushim të shkurtër. Suggeroj të bëjmë një pushim të shkurtër. To decide, vendos, vendos. For example, we decided to travel in August. Vendosëm të udhëtojmë në gusht. Vendosëm të udhëtojmë në gusht. To realize, kuptoj, kuptoj. For example, I realized my mistake immediately. E kuptova gabimin tim menjëherë. E kuptova gabimin tim menjëherë. To manage, menaxhoj, menaxhoj. For example, he managed a large team. Ai menaxhon një ekip të madh. Ai menaxhon një ekip të madh. To avoid, shmang, shmang. For example, try to avoid unnecessary stress. Mundohu të shmangësh stresin e panevojshëm. Mundohu të shmangësh stresin e panevojshëm. To support, mbështes, mbështes. For example, my family supports me. Familja ime më mbështet. Familja ime më mbështet. To prepare, përgatis, përgatis. For example, she prepared dinner for everyone. Ajo përgatiti darkën për të gjithë. Ajo përgatiti darkën për të gjithë. To participate, or in Albanian we say to take part. Marr pjesë. Marr pjesë. For example, will you participate this year? A do të marrësh pjesë këtë vit? A do të marrësh pjesë këtë vit? To continue, vazhdoj, vazhdoj. For example, please continue speaking. Të lutem, vazhdo të flasësh. Të lutem, vazhdo të flasësh. To choose, zgjedh, zgjedh. For example, you can choose any book. Mund të zgjedhësh çdo libër. Mund të zgjedhësh çdo libër. To solve,
Zgjidh. Zgjidh. For example, we solve the problem together. Ne e zgjidhëm problemin së bashku. Ne e zgjidhëm problemin së bashku. To discover. Zbuloj. Zbuloj. For example, we discovered a beautiful beach during our trip. Ne zbuluam një plazh të bukur gjatë udhëtimit ton. Ne zbuluam një plazh të bukur gjatë udhëtimit ton. To recognize. Njoh. Njoh. For example, I recognized him immediately. E njoha menjëherë. E njoha menjëherë. To mention. Përmend. Përmend. For example, don't forget to mention the details. Mos haro të përmendësh detajet. Mos haro të përmendësh detajet. To maintain. Mirëmbaj. Mirëmbaj. For example, it is important to maintain a healthy lifestyle. Është e rëndësishme të mirëmbash një stil jetese të shëndetshëm. Është e rëndësishme të mirëmbash një stil jetese të shëndetshëm. To appreciate. Vlerësoj. Vlerësoj. For example, I really appreciate your help. E vlerësoj shumë ndihmën tënde. E vlerësoj shumë ndihmën tënde. And the last verb for this lesson, to remember, kujtoj. Kujtoj. For example, I remember our first meeting. E kujtoj takimin ton të parë. E kujtoj takimin ton të parë. And now, as a conclusion, let's see carefully a reading together. First, I'm going to repeat one sentence in English and then in Albanian. Let's start. Sara wanted to improve her Albanian, so she decided to take an online course. Sara donte të përmirësonte shqipen e saj, kështu që vendosi të ndiqte një kurs online. She hoped to achieve a level where she could have everyday conversations and develop her speaking skills. Ajo shpresonte të arrinte nivelin e bisedave të përditshme dhe të zhvillonte aftësitë e saj në të folur. At first, it was difficult, but she continued studying every day. Në fillim, ishte e vështirë, por ajo vazhdoi të studionte çdo ditë. During the course, the teacher explained the topics clearly and described different situations from everyday life. Gjatë kursit, mësuesi shpjegonte temat në mënyrë të qartë dhe përshkruante situata të ndryshme nga jeta e përditshme.
He also suggested useful methods for learning faster. Ai gjithashtu sugjeronte metoda të dobishme për të mësuar më shpejt. Sarah often compared her progress with the previous month and realized that she was improving. Sara shpesh krahasonte përparimin e saj me atë të muajit të kaluar dhe kuptonte se po përparonte. One day, the course organized an activity where students could participate in group conversations. Një ditë, kursi organizoi një aktivitet ku studentët mund të merrnin pjesë në biseda në grup. Sarah decided to participate even though she was a little nervous. Sara vendosi të merrte pjesë edhe pse ishte pak nervoze. She managed to communicate well and solve several exercises successfully. Ajo arriti të komunikonte mirë dhe të zgjidhte disa ushtrime me sukses. As time passed, she started to manage her time better. Me kalimin e kohës, ajo filloi të menaxhonte më mirë kohën e saj. To have more time for studying, she reduced the time she spent on social media and avoid unnecessary distractions. Për të pasur më shumë kohë për studim, ajo zvogëloi kohën që kalonte në rrjetet sociale dhe shmangu shpërqendrimet e panevojshme. Her family supported her and motivated her every day. Familja e saj e mbështeste dhe e motivonte çdo ditë. Before the final exam, Sarah prepared carefully. Para provimit përfundimtar, Sara u përgatit me kujdes. She had to choose the topics she wanted to practice more, and she realized that success depended on consistent work. Ajo duhej të zgjidhte temat që donte të praktikonte më shumë dhe kuptoi se suksesi varej nga puna e vazhdueshme. In the end, she achieved excellent results and decided to continue learning Albanian in the future. Në fund, ajo arriti rezultate të shkëlqyera dhe vendosi të vazhdoj të mësoj shqip edhe në të ardhmen. And now, to conclude the lesson, let's see a list of verbs that we saw from the reading, or in Albanian, folje nga leximi, starting with to achieve, arri, arri, to improve, përmirësoj, përmirësoj, to develop, zhvilloj, zhvilloj, to decide, vendos, vendos, to continue,
Vazhdoj. Vazhdoj. To explain. Shpjegoj. Shpjegoj. To describe. Përshkruaj. Përshkruaj. To suggest. Sugjeroj. Sugjeroj. To compare. Krahasoj. Krahasoj. To understand or to realize. Kuptoj. Kuptoj. To participate, or in Albanian to take part. Marr pjesë. Marr pjesë. To solve. Zgjidh. Zgjidh. To manage. Menaxhoj. Menaxhoj. To reduce. Zvogëloj. Zvogëloj. To avoid. Shmang. Shmang. To support. Mbështes. Mbështes. To prepare. Përgatis. Përgatis. To choose. Zgjedh. Zgjedh. And to depend. Varem. Varem. Thank you for watching, and do not forget, subscribe for more videos. See you in the next one.